Prishje shoqërisë me Einxhel, Beniada e thot hapur, as numrin nuk ja kam. Beniada Nishani ishte ftuara e kësaj të mërkurë në programin Goca dhe Gra, ku mes të tjerash, ajo nuk mund të mos rrëfehej edhe për eksperiencën pas përfundimit të Big Brother VIP Albania. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Edhe një nga kuriozitetet e gjithve janë javët e fundit që marrëdhënia e saj me Einxhel Shkiren, me të cilën brenda shtëpisë së famshme kalonte shumë kohë të mirë, por pas daljes çdo gjë ka ndryshuar. Për herë të parë në studio televizive, Beniada rrëfeu se ajo vërtet nuk është takuar me njëra tjetrën dhe deklaroi se nuk e ka as numrin e Shkirës, por ajo zbuloi se Einxhelin mund të ishte ndër emrat e pakt nga ish banorët e Big Brother VIP që nuk do ftonte në emision.